Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi me Erjon Zeqirajn, i njohur si moderator, si folios lajmesh dhe gjithashtu si sportist, sepse do të thënë që kur do shkruajta mesazhin të kam marr, të kam shkruar që ishe i angazhuar në sport. Po, kam qenë në sport. Përshëndetje herë, mirë se vini. Përshëndetje. Studion tuaj të ngrohtë. Është shumë të ngrohtë momentalisht. Pasi atmosfera nga ai. Po dhe nga ne. Faleminderit që sot ti pozitivitet tek ne. Erjon, tani fillimisht do doja të dija çfarë po bëhet me jetën tënde, sepse jemi në sportin dhe sporti është momentalisht në pauzë për të vazhduar servitesh apo jo. Je angazhuar me volejboll për ata që nuk e kanë ritmin e jetës, në të paktën ne që merrem me sport, sepse siç dihet sportet me dorë ose luajnë ambientet e mbyllura nuk janë lejuar ende nga ministeria për arsyen dhe përgjigjen që ata japin që volejbolli dhe basketbolli janë sporte me rrezikshmëri të lartë për paragjen e virusit. Se si ndodh kjo? Po ndërkohë servitja vazhdon apo jo? Sigurisht servitja vazhdon në mënyrë le të themi ilegale, se nuk është e lejuar të servitja për të bërë, por po e bëni jashtë, besoj në ambientet hapur. Deri para sa kohë që kemi bërë jashtë, ne kemi filluar të futemi në palestër fshehur ozi për të bërë sport, por që mishi të mor vesh. Nuk na dëgjoni ri, ha. Mbyllet një sy për këtë gjë që sepse ne nëse ne nuk bëjmë sport, i bie që në momentin që do të fillojë kampionati do jemi të pastër vitet, normalisht do kemi probleme, por edhe kjo lloj situate që bëhet që në mars nuk ka një kampionat. Për sportistët duhet të jetë shumë e vështirë. Shumë problem e para për sportin, për anën fizike dhe për mbajtjen e ritmit të sportit, normalisht ndeshjet janë ato që të japin ritmin, por ka plot ekipe që kanë një financim privat. Ato vazhdojnë servitin. Ato vazhdojnë servitin, por që ju është dëpër pagesa. Rion, a mund të thuash publikisht që volejbolli është edhe për njerëzit e shkurtër, të lutem. Volejbolli është për çdo lloj njeriu që ka dëshirë të luajë sport. Por jo për mua. Është diskriminuar jo për mua që jam 75, unë nuk luaj dot volejboll. Luan edhe ti. Edhe më edhe sepse në volejboll ka pozicione që mund të luajnë njerëzit e shkurtër. Nuk mund të luash topin, por mund të luash mbrapa, të kapësh topa, të luajnë tjerë. Për kur dalin topat jashtë mund të marrësh. Mund të jesh sportiv volejbollist. Por le të dalemi tek propozimet, tek tema jone sot, Sma. Se ti në gusht, në dy gusht. Në gusht ka qenë shumë i nxehtë kë gusht me një propozim. Shumë arusha me tronda fila. Në një gusht. Okej. Në dy janë publikuar fotot. E pra, fotot bazohemi ne. Po ko pandemie, më thon, çfarë do bëjmë, bëjmë një propozim, bëjmë diçka. Kemi ta bëj. Bëjmë propozim. Jo, në fakt e kisha idenë për të bërë një propozim, po mendoja shumë gjëra, jo po në plazhe, po thash pastaj, qoftë do të bësh në plazh, do merret vesh, do gjej sa njerëz. Nisë të jesh modeste, ishte ideja e bukur. Mendoza këtë aracë pallati, thash, po bëj diçka, aty nuk ka për ta kuptuar njerëz se çfarë po bëj. Da ajo nuk e dinte në asnjë moment, vlerëta. Në asnjë moment nuk e dinte, madje kemi pasur edhe probleme që sepse unë lëvizja shumë, vajta për të bler gjërat, për të marrë tote, ku jepse ikën, ku deri në pandemia, në punë nuk je. Më thon, a po kërkon të llogari për atë? Nuk dyshim, thash, orem, jam duke bërë një propozim, po mos po prish punë vetes me këtë. Po bëjmë një debat në një sherr në këtë moment sepse ju jeni dëshmia e qartë që njohjet mund të jenë shumë të suksesshme edhe nga rrjetet sociale, apo jo? Po të themi në rrjetet sociale, nuk është se njëja jon ka qenë në rrjetet sociale, aty ka qenë kontakti me njëri tjetrin sepse normalisht Blerta është volejbollist dhe me kontaktet e para me shekin kemi takuar sport. I kemi pasur në sport, por që po që ora lidhë se ishte rrjetet sociale. Mënyra për të folur ka qenë rrjetet sociale, normalisht. Jo, të ndihmojnë sepse ti sot kur shikon një njeri, ndoshta nuk gjen mënyrën, domethënë nuk është më afër ta ka për krahut, jo, ta ka për krahut ai dëgjon ai se konsekuencat e mëshkallit. Kjo rrjetet sociale mund të çosh një gazmin gjë. Po që unë i ka pasur shumë kohë më përpara kësaj, por që nuk të kishe kthyer? Shkon te kadër, thotë. Ke kadër? Jo, nuk e shitë fare ke kadër. A më ke kishe kohë? Ka thënë, më duket. E vërtetë? Okej, mund të jetë edhe kjo, nuk e di. Nuk i kam hyrë shumë për ta zgjuar këtë gjë, sepse s'kam dashur nga shumë këtë pjesë. Rëndësia që jeni bashkë edhe ky propozim mori një po se jeni ndier të dy gati. Kur fillon poshtë propozimet, është unë nuk e di, e kanë të tjerë, unë shikoj disa video në internet se si bënë, si ndodhte, thjesht për të krijuar një dhe kur shikoj ato jo thosha është mirë ta bësh diçka shumë njerëz se po ta jo ngel aty fshi video dhe nuk e di. Se kishte siklet për këtë pjesë edhe pse besoj ishe siguruar shumë mirë që përgjigjja do ishte po. E mendoja po ti ishe on femër mund bëja në një loj për shkakun ti thosha jo. Dhe thash pse ti në loj sot jo tash ngelesh. Është Blerta tipi till? Jo, nuk është. Është tip që nuk të surprizon me gjëra negative, kështu që okay, kjo është. Unë kam të pjesën që mund bëj edhe kështu lojrash për shkakun po ndodhte më propozim thosha jo, edhe po ta kishe mund. Si është kot për të parë se si do të ndryshe. Tani ne dasmë
duam të dim se tani pak vështirë nga pandemia, po besoj e keni menduar në vitin që vjen një lloj plani kështu. Do ket shumë njerëz, do ket pak. Po, si imagjinoni ju dashur? Do të ketë gjë jo spontane, mendoj që dashon do vinë në moment në mënyrë spontane, kur të jetë momenti i durt, do ndodhi por. Kemi bërë asnjë lloj plani. Po nuk kemi bërë sepse shikon çfarë situatë. Po si e dëshiron ti, si e imagjinon? Unë dasma ime ideale do ishte në plazh me pak njerëz. Mhm. Diçka ngrohtë. Sa bukur, sa bukur. Kurse pastaj siç e duan njerëzit e tjerë, duhet të jetë me shumë njerëz. Po Blerta ka shprehur dëshirën e saj për dash. Gjerta tonë shumë njerëz, gjerta e tipit. Ja, ballok si shqiptarët. Që besoj se do shkojmë te kjo. Është të madhe, do më shumë njerëz. Do shkojmë te kjo kam për shtypje. Unë bëjmë dy. Unë po qefi im është që të jetë me pak njerëz si diçka e mbledhur, sepse unë mendoj që dasma përveç se fisit e fare fisit e këtyre njohje, bukurinë e dasmës e jep shoqëria. E vërtet. Kështu që a hang do ket, falenderoj që ishe me ne. Sa qef. Faleminderit juve. Live from Tirana.